Mirëmbrëma të gjithëve, për zhvillimet brenda qeverisjes ose më saktë brenda majorancës, grupi parlamentar Partisë Socialiste, për zhvillimet për sa i përket fushatës zgjedhore të 21 qeshorit dhe aleancat që bëri Partia Socialiste, kam kënaqësinë të kemsoj të ftuar kreun e PSV në fenjë zotin Petro Koçi. Mirëmbrëma, mirëserët. Mirëmbrëma, mirësoj gjithë. Zoti Koçi, shumë interesante, ose le të themi që është debati i ditës. Disa deklarata dhe, ose disa shkrime, disa komente të deputetit Blushi që në fakt duket sikur e kanë prishur qetësinë e kolegëve të tij socialist, që kanë reaguar ashpër, mund të themi. Jo, nuk besoj se ka lidhje me prishjen e qetësisë së ndonjkujt, në kuptimin personal, por unë besoj që natyrisht respektimi i parimit që secili të thotë të vërtetën që ndjen, duhet kombinohet me interesat politik të grupit ku bën pjesë. Dhe më thani bie të hesht? Bëhet fjalë për një moment kur sapo po fillon një fushat elektorale dhe këtu rreziku është jo vetëm të dëmi, po them konkret që mund të sjellësh me ose pa dashje, por është rreziku i madh i keqkuptimit. Dhe mund të krijosh keqkuptim të një pjesë e mirë e njerëzve që janë të kampit të familjes tënde politike, sepse është momenti elektoral i cili e kompromenton një mënyrë të thënit të gjërave. Sigurisht që këtu kujdesi duhet të treguar edhe me gjuhën që përdoret, pra nëse gjuha është, po them, më e hidhur se sa fjalori normal politik, atëre mundet që perceptimi të jetë jo konstruktiv, pra duket sikur është një këndvështrim ose një zëdhënje më shumë destruktive se sa konstruktive. E keni fjalën. Mos harojmë që situata është e ndërlikuar sepse ndërkohë ne kemi një parti të së majtës që po kandidon edhe në majoritar, pra për kryetar bashkie në disa qytetet apo bashki të vendit veçmas nga koalicioni dhe nga ana tjetër kemi raste tjera ku ka dhe kandidat pavarur, cilët janë me origjinë nga e majta. Dhe mund të duket sikur zëri kritik i cili mund buroj ndofta nga dashamirësia të ti bashkangjitet interesit politik të palëve kundërshtare. Domethënë nëse ne me shpirt apo me zemër duam të themi një të vërtet caktuar, mendoj se edhe momenti duhet zgjedhur. Duhet zgjedhur sepse edhe njëherë mundet që ky zë pa dashur të rreshtohet tek pala kundërshtare. Natyrisht që Blushi është një zë i fort publik, është interesant, është shumë i veçantë. Blushi është mjeshtri i fjalës, pa diskutim. Por dhe mendoj se nuk ka nevojë kështu për krahas, a kujtim ose njerëz për ta mbrojtur. Gjithsesi unë mendoj që në momentin që flasim e logjikshme do të ishte një lloj thirrjeje për të gjithë që të shmangen këtë lloj debati që nga njerëz dhe gjak nxehës, nuk është një debat gjak ftohtë. Sepse në vend që unë e kam përdorur edhe në Facebook, pra. Në vend që të vër vetulla nxjerr syt. Ose mund të themi vë vetulla apo vë vetulla kundërshtarit dhe i nxjerrim syt njëri tjetrit. Pra në këtë kuptim them se duhet të jemi të kujdesshëm. Ky është komenti im për situatën e krijuar. E kam fjalën që nëse ne do t'i quajmë pal, bie fjala nga një ran Blushi dhe nga ana tjetër disa që janë kundërpërgjigjur, është mirë që të gjithë të kenë atë mirësinë për një lloj të paktë në planin etik, domethënë të ketë një lloj kujdesi, sepse nuk është ky interesi. Duhet në asnjë natë mos harojmë që përballë ne kemi 21 janaristët. 21 janaristët me në krye Zotin Basha, natyrisht që kanë përgjegjësi shumë të mëdha dhe për situatën për cilën Blushi dhe shumë të tjerë janë kritik, sidomos për atë që quhet situatë social-ekonomike. Se nuk i keni gjithë 21 janaristët, Zoti Koçi, atëre keni thënë që 21 janarist është dhe Zoti Meta, që sot është në krahët koalicionit ku ju bëni pjesë. Natyrisht që ky është një koment i cili nuk është fare pa vend,
pra kjo që thoni ju. Por ne duhet dallojm vrasësin nga, po them, nga ata që mund të kenë qenë dhe kanë qenë atko në të njëjtin blok politik. Pra vrasësit ata që urdhërojnë me tjerë tjerë duhen dalluar nga pjesa tjetër. Pavarësisht se në planin moral është ajo, është e vërtet që në fund ka një pikë pyetje, është e justifikuar dhe pyetja juaj si gazetare. Por ky dallim është, pra dallimi midis atij që urdhëroi vrasjen dhe që fshiu tërë gjurmët në softuerin e kryeministrisë, apo duhet dalluar mirë Lulzim Basha si ministri i brendshëm që mbante përgjegjësi politike dhe ndofta edhe penale për atë që ndodhi me shkelësit e ligjit në mënyrën se si garda ju përgjigj një turme që demonstronte, duhet dalluar nga pjesa tjetër e aladve të PD-s që ishin deputet apo edhe ministra. Kështu që besoj kjo është e logjikshme, kjo që them. Në të këllëshme drejtë, ju thatë që Zoti Blushi ka njëhet, dhe më thëmë, për forcën e ti të fjallës, por në Partinë Socialiste nuk ndodhë më ajo që ka ndodhë në parë. Po flasë për Partinë Socialiste dhe Zotit Nano, ku kritikat që bëheshin, përfshirë edhe ju vetë, kur keni qënë atërë në Partinë Socialiste, kritikat që bëheshin nuk liheshin në arest, nuk i njëroheshin, ose nuk i vijeshin deputet të tilë, për shumëll në këto dy ditë kanë qënë dy deputet, dy zërat rëndësishë për në Partinë Socialiste, Zotit Braqa dhe Zotit Bala, që janë kundërvëm dhe e kanë etiketuar Zotin Blushi si njëri unë që përflet me zërin e opozitës. A mund t'i njërojt një zësë i Zotin Blushi, duke pasë parasysh që Zotin Blushi nuk është përflet tani, ka folur herë pasere? Unë mendoj që sigurisht çdo zë, çdo ndjesi, ndjeshmëri, apo kolor i brendshëm politik duhet të respektuar, natyrisht, por kuptohet që nga njëherë edhe ata që flasin ndryshe dhe këte e nisë edhe nga eksperienca ime, duhet gjenë edhe ndofta modelin e shprejës, mënyrën e kontaktit, e komunikimit, sepse nga njëherë thash edhe nga gjuha e përdorë krijohen keq kuptime, krijohen diferenca që ndofta mund vinë në një moment edhe të paaftësisë për ta kapërcyer më. Kështu që nisur dhe nga eksperienca e kaluar, qoftë ajo pozitive, qoftë ajo negative, mendoj se sidomos në një prag elektoral, të gjithë duhet të rregohen të kujdesur. Gjykoj që Zoti Rama e ka patur këtë kujdes. I shmangur, apo jo, i shmangur pak a shumë një debati të drejtë. Në Shqipë që nuk mund të komentoj komentatorë, mund të quhet Zoti Blushi komentues në televizion. Nëse, ne me çdo fjalë mund të luaj, më kupton, po mendoj se përgjithsisht i shmangur një lloj debati që në fund-fundit do të gjeneronte edhe më shumë zhurmë, e cila nuk vlen në këtë prag fushate. Ju thoni Zoti Blushi tregoj të kujdes, po në fakt Zoti Blushi... Jo, nuk thash vetëm për Zotin Blushi. Po, jo, okej, në rast të më dhënë me që se jemi në kohë fushate dhe ata që i kundërvijen Zotit Blushi, gjithashtu do të tregojnë të kujdes. Po në fakt Zoti Blushi ka kapur gjërat kryesore që shqetësojnë sot njerëzit, përfshirë dhe ata, Zoti Koçi, që detyrojnë të marin rrugët e Europës dhe të kërkojnë atje azil. Pa punësin, ekonomin, problemi që si pas Zotit Blushi, pavarësisht se këto shkojnë, janë pothuajse të njëjta me ato që thotë opozita, po janë pothuajse të njëjta dhe me ato që thonë ekspertët e ekonomisë, ekonomia shqiptare është në ngërç. Shifrat e papunësisë, si pas Zotit Blushi, po dhe fakti që Ministria e Punës jep të tjera shifra dhe instati jep të tjera shifra, dhe të thotë që nuk janë ato që pretendonë qeveria që ka hapur vënde pune. A ishë më pak, thuash që... Ja, kjo diferencë nuk është se shpjegon pa tjetër... 300.000 vënde pune në 4 vite. Pasaksin e qeverisë. Nuk është se kjo është vërtetimi i faktit. Sigur që Shqipëria ka probleme social-ekonomike, dhe kjo duhet pranuar. Nuk është se ne jemi në një moment lulëzimi të madhë. Mos harojmë që rrotull nesh ka krizë, dhe ne nuk mund të jemi, do më thënë, ishulli i lulëzimit dhe i begatis. Dhe këtu kam parasysh sidomos dy vënde, Greqinë dhe Italinë.
dy vende nga cila në fund fundit për shumë vite me radhë ka buruar dhe mirëqenia shqiptare, për shkak të shumë bashkombasve që kanë punuar dhe punojnë atje, të cilët me të ardhurat e tyre kanë ushqyer në vendin tonë zhvillim, investime, por edhe ndihmë të natyrës sociale për familjet e veta, qofshin këta në marrëdhënie prindërore apo vllazërore apo të tjera. Dhe duket që ky lloj procesi që ka qenë me shumë ndikim për ne është ndërprerë sepse e tillë është situata në këto vende. Dhe kuptohet që në një logjikë të thjeshtë do të ishte e pamundur që këtu Shqipëria të lulëzonte dhe këto dy të tjera, Italia dhe Greqia të vazhdonin në këtë lloj krize që përditësh në lajmet ndërkombëtare. Unë mendoj që qeveria ka bërë, si më thënë, të pamundurën. Mos harojmë që nëse nuk do ndërmerej ajo që u ndërmor, duke shlyer borxhin e madh që shteti u kishte investitorëve privat, cilët kishin bërë punë publike, atëherë unë besoj se zhvillimi piramidal i administruar ndoshta me ndërgjegje nga Berisha do të na çonte në një katastrofë edhe më të madhe. Pra në një situatë shumë më të rëndë se sa ajo që disa njerëz, përfshirë dhe zotin Blushi, e perceptojnë të tillë sot. Kështu që investime janë bërë, politika zhvillimi janë ndërmarë, kuptohet që jo gjithçka mund të realizohet në një kohë të shkurtër, ndërkohë të mos harojmë që trashëgimia në marrëdhënien mendore të qytetarit me shtetin ka qenë katastrofike, dhe kemi folur edhe në këtë studio lidhur me turpin që kanë ndjerë shumë njerëz për të paguar energjinë, jo se s'kishin mundësi, po u vinte turp paguonin, sepse quhej jo normale ta paguaj, pra ishte normale që të mos e paguaj, pra ta vidhje, kaosi ndërtimor, e gjitha këto, në i farë blyre, sigurisht që duket se në moment mund t'japin një lloj mesajës si kur gjërat po frenon. Po unë jam i bindur që, sidomos në fushën e energjisë do të kemi zhvillime pozitive, është një industri e cila me sa duket po shpëton dhe do të ketë produkt, pra është një kompani e cila është vërtet publike, por që lidhet me fatet e gjithë se cilit prej nesh, dhe që përshëndoshet dita ditës, falë kësaj politike të ndryrës së fort, e cila mund mos ishte e preferuar për arsye dhe argumenta elektorale. Po ja që u bë, sepse mbrapa kishte një kurajo dhe vullnet fort. Nga ana tjetër, unë besoj se me ndërtimin e institucioneve të reja të qeverisjes vendore, do të kemi një situatë tjetër ndërtimore. Kuptohet, ndërtimi është një mundësi shumë e madhe, zhvillimi, punësimi, tregtie, e tjerë investimesh, që besoj do t'japi dhe kjo një impakt, besoj të shpejtë. Zotë Koçi, qëndrojnë pak të kë koalicioni me cilin do të shkoni në zgjedhje? Në fakt, opozita thotë që ka mbledhur kaq shumë parti politike për shkak të frikës që ndjen për të humbur të zgjedhje. Mua më duket janë futur për shkak të një argumenti absurd. Marr PD-ja uja që ishte pjesë e opozitës deri tani, ndërkohë është lënë jashtë PPD-ja, janë lënë jashtë parti të tjera, po si nuk, partia e Gjinushit. Po PPD-ja nuk është se u la jashtë, po PPD-ja preferoi të rinte jashtë. Edhe PSD-ja preferoi të rinte jashtë. Nëse nuk thashë i mbylli derën njëri, po fakti që nuk u gjet gjuha. Ideja është që mekanizmi elektoral kërkon që koalicionet janë sa më të mëdha për të patur një rezultat maksimal. Edhe kur nuk janë të natyrshme. Unë mendoj që në PD nuk janë kaq budallënj, që po ta kishin mundësinë për të ndërtuar koalicione të mëdha, s'do ta kishin bërë. Ata janë përballë një realiteti dhe po mundohen që ta nënvlerësojnë. Por, sigurisht që 37 parti, se nuk janë më 39, dy me sa pash sot nga media, dy parti nuk janë
regjistruar dot fare në zgjedhje. Përball një 15 që janë shumë fuqishme, të mos harojmë që brenda ka partitë të cilat janë vërtet me peshë elektorale, siç janë partitë që ju përmendët, përfshi LSI-n edhe PD-un, po dhe partitë tjera me traditë rezultati elektoral. Edhe ku nuk kanë traditë majt. Kjo është vetëm një lloj, po them, një alibi për të shmangur për jesin e paftësis për ndërtuar një koalicion sa më të gjerë. Edhe ku nuk janë në traditë të majt, zoti Koçi, si që ka pasur parti? Në zgjedhjet vendore është shumë mundshme dhe e lejushme që të kapërzehen kufit e spektrit të majt apo të djathtë nga dyja palët. Bile, mund të kishte raste kur një parti mund të ishte diku në një vend në koalicion me një blok tjetër dhe në një vend tjetër me kundërshtarin. Kjo është një çështje që sigurisht në nivelin vendor ndodh. Pra, është një fenomen jo shumë i qortushëm. Kështu që nuk besoj se ky është një lloj problemi. Natyrisht që zgjedhjet kanë rëndësi politike, nuk është se janë kaq thjesht administrative, mos harojmë që tashmë njësitë janë shumë të mëdha dhe vota në njësitë të mëdha gjithmonë është më politike se sa personale. Në njësitë e vogla kuptohet që gjithmonë pesha e personit është më e madhe, e kandidatit apo e kandidatëve apo e atyre që përfshihen në listat për këshilltar. Në njësitë e mëdha vota është shumë më politike. Ka pasur një sensibilitet ditë e fundit për shkak të një debati që është hapur midis ish-kreut të Shish zoti Fatos Klosi dhe kryeministri kosovar zoti Mustafa për shkak të një deklarate që i ka bërë për ish-presidentin Rugova. Edhe për këtë mendoj ndofta si për atë çështjen e parë, do të thotë një gjë që duhet të shmanget. Edhe besoj se pavarësisht gjykimeve, sidomos kur ne flasim nga Shqipëria për disa figura në Kosovë, duhet të jemi të kujdesshëm. Pavarësisht se çfarë mendojmë apo se çfarë dim, kuptohet që konflikti gjatë luftës midis UÇK-s dhe LDK-s ka qenë shumë i madh. UÇK-ja quan dhe LDK-n tradhtare, bashkëpunëtore të regjimit Miloševićit, dhe kuptohet që ky lloj realiteti, ky lloj konflikti nuk duhet të mbartet këtu dhe të kthehet në një debat midis siç ka ndodhur midis Fatos Klosit edhe Mustafës. Gjithsesi Klosi në planin politik nuk është thjesht një figurë qendrore. Domethënë ndoshta edhe kjo mund t'i lejohet një lloj gabimi, them, në mënyrën se si flet. Ajo që unë mendoj se zoti Mustafa duhet të ishte shumë i kujdesshëm për të mos hyrë në një debat të tillë dhe për të mos guxuar dhe për ta quajtur zotin Klosi shërbëtor të serbëve. Unë atë kohë kam qenë ministër i rendit publik dhe di shumë mirë se çfarë shërbimi i ka bërë zoti Klosi si burr shteti e theksoi ndaj çështjes kombëtare në bashkëpunimin e madh që ka bërë me strukturat ushtarake të Kosovës, po sidomos me UÇK-n dhe sidomos për të koordinuar dhe ndërlidhur veprimin ndërkombëtar në gjithë procesin. Po kjo nuk besoj se jep të drejtë për ta quajtur zotin Rugova tradhtar apo jo. E thash këtë gjë që në një farë mënyrë kjo s'duhet të ndodhte. Pra s'duhet të ndodhte. Pra nëse ka gjykime të tilla në Kosovë është në tagrin e tyre që ti kthejnë ti debati ndonjëherë, nuk besoj se është një debat i përditshëm. Dhe unë mendoj që ne nga Shqipëria duhet jemi të kujdesshëm, pavarësisht se çfarë dim ose çfarë mendojmë si gjykojmë gjërat. Kuptohet që ka patur zhvillim për të cilat edhe duhet folur. Për shembull, unë e di shumë mirë që Farku, një pjesë e mirë e Farkut, në vend që të mendonte më shumë se si do merrej pushtetin në Prishtinë, ku sundonin serbët, mendonte më shumë se si do merrej pushtetin në Tiranë, për të hequr qeverinë socialiste dhe për të ardhur Berisha. Dhe shembulli shkatëmeshtatori, ku fatkeqësisht njerëz prej tyre janë përfshirë.
Megjithatë, unë mendoj që ne duhet i shmangemi këtyre lloj debateve mes figurave nga Shqipëria dhe atyre në Kosovë. Letë të mbetet ky një debat i tyre. Nëse ne flasim për Rugovën, të pak në perceptimin tim, mendoj se ka qenë një figurë historike e domosdoshme për gjitha zhvillimet në Kosovë, përfshirë dhe momentet e luftës, sepse u kthye në simbolin e politikës paqësore të shqiptarëve përballë politikës së dhunës, genocidit, agresivitetit ushtarak serb. Në këtë kuptim, në planin ndërkombëtar kjo vlente. Vlente shumë dhe u materializua në marrëveshjen e Rambujes. Marrëveshja e Rambujes, pala shqiptare u duk se ishte e gatshme për marrëveshje, pra ishte për një politikë diplomacie paqësore, ndërsa pala serbe nuk firmose. Dhe ky ishte një nga momentet e mëdha të njërësie të veçanë në fatin e më pasëm të zhvillimeve në Kosovë, sepse ajo vendosi pastaj që si do rritnin dhe ngjarjet më vonë. Ndërkombëtarët, Amerika, NATO të ndërhynin në Kosovë, duke parë pastaj dhe politikën e spastrimit të dhunshëm etnik mbi Kosovën. Këtu vlen të përmendet fakti që Zoti Berisha bëri thirrje që të mos firmose i Rambuje, sepse kjo do ishte tradhti kombëtare. Në fakt, kjo thirrje ishte në përputhje me interesat e serbëve. Kështu që është një gjë që duhet analizuar. Mos harojmë që Zoti Berisha është njeriu i cili furnizoi me karburant makinerinë serbe në momentin kur ishte shpallur embargo e OKB-s ndaj Serbisë ose ndaj ish Jugosllavisë në atë kohë. Zoti Kocsi, ju falenderoj shumë që ishit sot në intervistë me mua. Faleminderit për ftesën. Të nderuar televizionistë, intervistën me Zotin Kocsi e ndiqni sërish nesër i transmetim në 12:30, bashkë të shihemi në mbrëmje. Natë mirë.